Protesta e banorëve të Rrjollit vijon ditën e sotme në Velipojë pas tubimeve të zhvilluara më parë përpara Kuvendit dhe Prokurorisë së Posaçme. Qytetarët kanë shprehur pakënaqësinë e tyre ndaj projektit që parashikon ndërtimin e një resorti luksoz në zonën e tyre, duke theksuar se ky investim rrezikon toka në mënyrën e jetesës së komunitetit. Gjatë protestës, situata u tensionua kur disa banorë përplasen me forcat e rendit, duke u ulur në rrugë dhe penguar automjetet që po transportonin materialet ose punëtorë të projektit. Sipas banorëve, ky veprim është një mënyrë për të mbrojtur tokën e të parëve dhe trashëgiminë e familjeve. Shef është burr, Bashkim Ulaj vjen këtu përballet me mua dhe me ta burra. Nuk flas më. Me fëmijë, me gra, me këtë dojnë. Po, tu me të ton. Tu, sa toka jon, me kanë të parë ton. Na të desim tu. Tu do na. Banorët kërkojnë ndërprerjen e punimeve deri në gjetjen e një zgjidhjeje që të respektojë interesat e komunitetit lokal dhe vlerat e tokës së tyre. Autoritetet kanë bërë thirrje për qetësi dhe dialog, ndërkohë që mbikëqyrja e situatës vijon nga forcat e rendit.